Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjafton një lugje vetme me fish të thatë dhe vaj ulliri për para se të flini, dhe ajo që do t'i ndodhë stomakut, do t'ju lerë pa fjalë. Përdorimi antibiotikëve sa herë që ndjeni keq, mund të ketë efekte shkatëruese për stomakun tuaj. Ato mund të shkaktojnë aciditet dhe ulçra në stomak. Këto baktere mund të degenerojnë edhe më pas me sëmundje të tjera, të cilat do të jetë vështirë t'i kuronit dhe fatkeqësisht mund të dëmtojnë shumë shëndetin tuaj. Ekspertët thonë se fiqtë të zhytur në vaj ulliri, që vinën me receta shumë të vjetra të marrë nga vendet bregdetare, janë një kurë shumë efikase dhe padëmshme në përdorim. Ato mund të përdoren për shumë probleme shëndetësore, si për problemet e stomakut, hemoroidet, kapslëkun, kolesterolin e lartë, anemin, astmën, bronkitin, e shumë problemet e tjera të shëndetit. Fiqtë përmban një sasi shumë të madhe të vitaminës C, si dhe antioksidues të cilët mund të shërbejnë për të përmirësuar shëndetin e lëkurës. Në të, gjenden edhe vitamina B6, e cila është shumë e mirë, dhe kuron sëmundjet e mëngjesit. Përbërësit që u duhen për të recet janë 40 fiq të that dhe vaj ulliri. Por si ta pregatisni këtë recet? Fillimisht, vendosini fiq të that në një enë të mbyllur dhe mbusheni këtë enë plot e për plot me vaj ulliri. Mbylleni dhe lerni ashtu për 40 ditë. Gjatë këtyre ditëve, fiqtë do të përthithin shumë vaj ulliri. Konsumoni një nga fiqtë përpara çdo vakti dhe në këtë mënyrë do të pastroni aparatin tuaj tretës dhe do të përmirësoni funksionin e stomakut. Por gjithsesi, nuk duhet ta ekzagjeroni me përdorimin e tyre, pasi fiqtë e thatë përmbajnë sasi të lartë të sheqerit, nëse merren përtej dozave të rekomanduara. Në shumë vende bregdetare në zonën e Mesdheut, njerëzit betohen për të mirat që vijnë nga kura e thjeshtë dhe e shumë e shëndetshme. Bëhet fjala për përzierjen e vajit ekstra të virgjër të ullirit me fiqtë të thatë. Kjo kur 100% natyrale, këshillohet të konsumohet kundër sëmundjeve dhe problemet të cilat do ju tregojmë në këtë video. Probleme shëndetësore që trajton kjo kur me fiqtë të thatë janë konstipacioni, hemoroidet, probleme me stomakun, anemin, kolesterol të lartë, bronkit, astmë dhe probleme me fertilitetin. Por cilat janë vlera shëndetësore të fiqve të thatë në organizëm? Fiqtë të thatë dhe të freskët kanë efekte laksative në organizëm, sepse janë shumë të pasur me fibër dietike. Këto kura janë shumë efikase për rënien nga pesha. Fiqt janë një alternative shkëlqyer për trajtime terapeutike të njerëzve që janë alergjik ndaj produkteve të bulmetit. Këto fruta janë një burim i pasur, bimor me kalcium. Fiqtë e thatë janë jashtëzakonisht të pasur me antioksidantë. Studime më të fundit që disponojmë konfirmojnë se konsumimi vetëm 2 fiqve të thatë në ditë ofron përmirësim të ndjeshëm të sasive të antioksidantëve në organizëm. Fiqtë përmbajnë edhe sasi të madhe të kaliumit. Ky mineral është i domosdoshëm për rregullimin e tensionit të gjakut dhe funksionet të tjera të organizmit. Sipas të dhënave, prania e acideve yndyror omega-3 dhe omega-6 ndihmon në parandalimin e atakut në zemër dhe mirëmbajtjen e tensionit të gjakut. Fiqtë janë të mirë edhe për njerëzit që vuajnë nga veshkat. Nëse keni gur në veshka, zjeni 6 fiqtë të thatë dhe konsumoni lëngun çdo ditë për të paktën 1 muaj. Prania e vitaminës C tek fiqtë zbardh lëkurën e fytyrës dhe jep asaj shkëlqimin dhe shëndetin e munguar. Fiqtë janë të këshillueshëm edhe për probleme me paqumsinë, sepse përmbajnë përbërës aktiv që ndihmojnë lehtësimin e gjumit. Për më tepër, vitamina B6 të fiqtë vjen në ndihmë nëse vuani nga përzierjet e mëngjesit. Cilët janë përbërësit e kësaj recete që mund ta pregatisni në shtëpinë tuaj? Për këtë recetë ju duhen 40 fiqtë të thatë dhe vaj ulliri. Gjithashtu ju duhet edhe një kavanoz qelçi. Si fillim, futini fiqtë në një kavanoz qelçi dhe mbulojeni me vaj ulliri. Mbylleni kapakun dhe lërini kavanozin në një vend të freskët dhe të errët për të paktën 40 ditë. Gjatë këtyre ditëve, fiqtë do të përthithin vajin e ullirit. Konsumoni nga një fik në ditë përpara një vakti kryesor.
Edhe pse rekomandohet që të konsumohet në mëngjes për të marrë më shumë përfitime nga kjo recetë. Por duhet të dini se ky informacion ka për qëllim të plotësoj, të mos vendosoj këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi kujdesi shëndetësor, dhe nuk ka për qëllim të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme. Prandaj, jo të gjithë personat mund të përshtaten me këto receta që ne posedojmë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Frutat e thata në të rënsi janë për të konsideruar si ushqime shumë të çmuar dhe shumë të shëndetshme, të cilat kanë efekte të mira antioksidante dhe kundër plakjes. Në 100 gram sheqerna, kalojnë nga 11.2 gram deri në 50 gram, yndyrna nga 0.2 deri në 2.7 gram, fiber nga 2 në 14 e me rallë. Një bombë energjike edhe përmbajtja e kalorive rritet, madje pesfishohet, krahas me fisht e freskët. Përveç se të thjesht ose me pak sheqer plus sipër, fiqt e thatë mund të përgatiten të mbushur. Ata mund të mbushen me bajame, arra, kikirik ose lajthi. Arsye pse duhet të konsumohet fiku janë të shumta, ndaj ne po listojmë disa prej tyre. Fiqtë kanë treguar rezultate të shkëlqyera në zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve të prostatës. Fiqtë reduktojnë kolesterolin. Ata janë një burim i mirë i kalciumit dhe mineraleve që rregullojnë shtypjen e gjakut. Për shkak të sasive të sheqerit, nuk do ta mendonin asnjëherë se fiku ndihmon në shërimin e diabetit. Për shkak të sasive të sheqerit që ka në fiq, diabetikët duhet të kenë kujdes me konsumimin e tyre. Por nëse konsumohen me mask dhe jo pa kapacitet, mund të vijnë deri në zvogëlimin e nevojës për insulinët e diabetikët. Ky frut përmirëson kujtesën. Konsumimi i rregullt i tyre parandalon anemin dhe përmirëson kujtesën. Vetëm 4 fiq të thatë sigurojnë në madje 1/4 në sasi së rekomanduar të ekurit që i duhet organizmit tonë. Kanë nivele të ulta të yndyrës dhe sigurojnë fibra, më shumë se çdo frut ose perim tjetër. Fiku ruan kockat, pasi janë të pasur me kalcium, minerale që kanë shumë funksione, e ndër edhe dëndësinë e kockave. Janë shumë të mirë për fëmijët në zhvillim, shtatzanët dhe gratë në menopauzë, dhe janë të prirur për osteoporozë. Personat të cilët kanë probleme madhore me pagjumësinë, ilaç natyral do të ishte fiku. Tritofani në fiq ndihmon në shërimin e pagjumësisë dhe çrregullimeve të gjumit. Përbërja minerale ndihmon mirë në sistemin nervor. Sipas studimeve bashkëore, një dietë me fiq ndihmon në rregullimin e presionit të gjakut, kapslëkut, mbi peshës, parandalon sëmundjet e zemrës, diabetit dhe dhimbjet e fytit, parandalon kërcënimet te gratë e reja dhe shumë sëmundje të tjera të cilat mund të rrezikojnë jetën e tyre. Një tjetër mënyrë që të përfitoni nga fiqt është të t'i kombinoni ato me qumësht. Kjo kure vjetër natyrale përdorur prej shekuish është ajo e fiqve të thatë me qumësht. Ky trajtim vlerësohet për gjithë shëndetin e organizmit, ndërsa garanton rritjen dhe tretjen më të mirë. Probleme me tretjen shkaktojnë shumë probleme në organizëm, duke ndikuar edhe në shëndetin e organeve të tjera. Kjo kur të cilën do e sillim në këtë video është e pasur edhe me fiber dhe ushqyes të cilën ndihmojnë me tretjen. Ndaj edhe kjo kur rekomandohet më së shumti për personat që kanë probleme me tretjen. Për përgatitjen e kësaj tretje ju duhen 2-3 fiq të thatë, të cilët i coptëzoni dhe i futni në një xhezve ku keni hedhur një gotë me qumësht. I lini të zgjenë për të paktën 6 minuta. Më pas largoheni nga zjarri dhe konsumoheni të ngrohtë. Ndërkohë, copat e fiqve të thatë i konsumoni gjithashtu. Rekomandohet që të konsumohet 1 orë përpara se të flini, në mënyrë që të merrni të gjitha efektet e mundshme. Fiqt të thatë dhe të freskët kanë efekte laksative në organizëm, sepse janë shumë të pasur me fiber dietike. Këto kura janë shumë efikase për të rënë nga pesha. Fiqt janë një alternativë shkëlqyer për të trajtuar sëmundjet të cilat njerëzit vuajnë nga alergjia ose produktet e bulmetit. Këto fruta janë një burim i pasur bimor i kalciumit. Fiqt e thatë janë të jashtëzakonshëm dhe të pasur me antioksidantë. Studimet e fundit konfirmojnë se konsumimi 2 fiqve të thatë në ditë
ofron përmirësim të ndjeshëm të sasive të antioksidantëve në organizëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.